Kevin, ku e shikon rrugtimin më të vështirë, apo më saktë përballjen me Realin në gjysmëfinale dhe më pas me një Inter Milan, njëra prej tyre, apo fitimi i Premier League-s angleze, që mund të themi deri diku, duke parë edhe ndeshjen e sotme, sepse kam një ide se Arsenal do të çalojë sërish pasi ka treguar në përballjet vendimtare që nuk e ka atë zotësi, nuk e ka atë fortën dhe vendosmërinë për të fituar. Në cilin kompeticion pra, duke më të sigurt? Sigurisht kam përshtypjen që rruga më e thjeshtë për shkuar te trofeu është Premier Liga angleze, pjesa më të vështira ta e bën, e mundon Arsenalin ndeshje direkte tashmë, edhe kalendari e lejon edhe të bëjë një rotacion thjesht sepse Guardiola ka komoditetin, ka dhe një pankin shumë të mirë. Dërsa në Champions ose në Realin është tjetër muzik, ato do jenë vërtet dy ndeshje edhe besoj që edhe City ka të përqendruar 90% e energjisë ose të vëmendjes tek ajo ndeshja e Championsit në kampionat e bën atë sprintin e duhur. Gjithsesi mbetet për të parë, një fitore e Arsenalit sigurisht që e rrit presionin. Pastaj nëse Arsenali nuk e fiton derbin, besoj që gjithçka është përfunduar. Po për mendimin tim rruga më e vështirë është Championsi.